Shëmbja rrugës korë qërsek cilësot nga partia demokratike si rasti mëj freskët që vërtëton abuzimin me fondet publike, drejtuesja e Departamentit Antikorupcion Marinella Ziu soli në vëmendje faktin se tenderimi kësaj rrugë është denoncuar prej vitit 2020 nga partia demokratike për shkak të klientelizmit vlerës të të i fryrë, por dhe zvaritjes së përfundimit të saj dy tenderat e lotit të dytë të ndara në dy pjesë janë fituar nga shëqëria ANNK-SHPK në pronësit të shtetasit Agim Kola, vlaj i ishtë deputetit të partisë Socialista, ndu e Kola, një nga klientët e kësaj qeverie që ka përfituar miliona euro kontrata publike, ndër të cilat edhe koncesioni i rrugës Milot Baldre 310 milion euro. Një tjetër projekt i lën rrugve për shkak të përfitimit në mënyrë klienteliste, e mbi të gjitha pa pasur fondet të dura për ndërtimin e saj. Në të njëtën skemë, si ajo e inceneratorve, ma di abuzimi shkon edhe mëtej në një nga pjesët e lotit të dytë të ksaj rrugë, ku pa vërshise ka pasur një projekt 1 milion euro për kilometër, zbatimi ti është zvaritur për të tenderuar 5 milion euro për kilometër, në një rrugë vetëm 4 kilometër. Si pas demokratve, rrugët e Florinta prej vitesh janë këthyër një prej vatrave më të mëdha të korupcionit të kësaj qeverie. Përfundimi kësa rrugë është premtuar nga viti 2013, premtim që është recikluar prej 10 vitesh, e me gjithë se glabron miliona euro, jo vetëm që nuk ka përfunduar, por së fundmi edhe kjo rrugë, doli nga rruga, përshka këtë cilësis shumë të dobet punimeve nga babzia për të vjedhur, duke rizikuar seriosisht shëndetin dhe jetën e qytetarëve. Partia Demokratike i bën thirrje SPK që të nisë më njëherë hetimet për atë që e cilëson si sovizjellje me rrugën Korçë-Çersek.